Rikthehemi sërish në minutat e arratisë së peshkut të kuq. Tani, për të ndjekur rrëfimin personal dhe profesional të fotoreporterit i cili vërtet tani punon për mediat e huaja, Armando Babani. Me syrin e një fotografi, dhe më pas u shndrua në një fotoreporter të kërkuar pikrisht për pasionin dhe punën profesionale që ka bërë, a i vjen në këtë rrëfim arratik me të fshetat dhe sekretet e një profesioni, që e ka bërë dhe vazhdon të bëjë me shumë pasion, por njëkohësisht edhe me enigmat e jetës së tij personale. E ndjekim së bashku Armando Babani. Erë vinë në shpikën, në moment i parë ndesë kompjuterin. Dhe kur i ke fikë kompjuterin. Po ti jem shpikë kompjuterin shë ndezur. Edhe po mos kemë punë, është futur në internet. Do të qëndrosh kohës mrapa, internet e gjëja më... që të ndimon në tepër për të qëndrosh kohës mrapa. Ndimon në punë, plus edhe për qefë. Edhe thjesht për të qenë në kontakt me shokët, me miqët në përbot. Me gjitha të brënda këti kompjuteri, ma mërmondja që ruhet një pjesë e thesarit tënd profesional. Ashtu është arkiva. Është arkiva e cila është si thosh e gjithë kujtesa e punës time në vitet e, po themi mbas 90-s. Kështu që po do themi që nuk është vetëm në kompjuter, sepse mund ndodhi një gjë teknike që kompjuteri prishet edhe detyrimisht mbahet edhe në përditje. Po jo, këtu është gjithçka. Pak a shumë është gjithçka. Ne përpiqemi të shpëtojmë përmes fjalës edhe arkivin tënd të punës. Pra, është një punë intensive e viteve. Sidomos pas 90-s, dhe ma merr mendja ndoftë ato ndodh që në momente të caktuara ta shfletosh këtë lloj arkive dhe të kujtosh ngjarje. Shpeshherë më ndodh, është vërtet e rrezikshme. Është vërtet sepse shpeshherë i kthehem 97-s. Domthonë janë fotografitë mia do thosha që më tërheqin më shumë sepse nga gjësh e çuditshme dhe normalisht gjërat e çuditshme të tërheqin. Kështu që akoma nuk po kuptojmë se këtë ditë çfarë ndodhi. Mund të tregoj edhe një thjesht sa për të është e vërtetë që fotografia në fund të fundit dëshmon dhe historinë e një vendi. Ashtu si dhe filmi. Ashtu si dhe filmi është memoria e një populli. Do të thosh është memoria e një populli. E bërë nga njerëz të ndryshëm këto që janë pjesë e atij populli. Atëherë po munduam të tregoj disa nga më nga ato të cilat unë i quaj më të mirë atë. Sepse nganjëherë shijet e mia ndryshojnë nga shijet e atyre që i shikojnë, por shumica këtyre përputhen më të vërtetë me shijen e të tjerëve. Mund të tregoj për shkak të fotografisë që për mua është e papërsëritshme. Në rënë e busit në rodës, nuk e di sa mund të është ngjarje historike. Nuk do ndodhi më. Jam i sigurt që në jetën time nuk do ndodhi më. Çdo gjë mund të ndodhi për rënë e busit, nuk do ndodhi më. Kështu që është ajo që po thonë më parë, është kujtesa e një populli ose iket masive të nga dursi me anijeve, 10,000 vet. Kështu që i shikon edhe i kthehesh, po është mirë kur i kthehesh sepse ndoshta mendoj që do ishte më mirë ti riktheheshin të gjithë her pas here, thjesht për të kujtuar që mos ndodhin më. Sepse po harrua dhe mund të ndodhin. Është buka. Ne kalojmë sa na duket pak si shaka në thojza, ndoshta për brezat më shumë më të vegjël i duket si pamundësi. Nuk do të them, kishte edhe vitin 90, u kthyen trupat e Otrantos nga Kalot. Është më shumë gazetari. Domthonë kompjuteri im është më shumë gazetari. Të pëlqen që bën pra më tepër gazetarinë nëpërmjet shkrepjeve të aparatit fotografik. Dhe pse ke zgjedhur këtë? Jo, më të vërtetë më pëlqen dhe shpeshherë bëj shaka me shokët, më thon kush është hobi jot. I them hobi im, mendohem në çast se i them fotografia, thon po ti e ke punë. Ka gjë më të bukur se ta kesh punën dhe hobit, domun është më të vërtetë kënaqësi. Jo, e ndjej është e brondhshme. E ndjej që ndjej më mirë në gazetari. Megjithëse kam vënë që kohët e fundit ka filluar të më tërheqim çik më shumë edhe ana e bukur, po themi, në thonjza. Jo vetëm
ana e keqe gazetareske, në, sepse Shqipëria ka qenë mbushur plot vitet e fundit, domo vitet e fundit. Po themi në 10 vitet e fundit me gjëra të këqija, 97, 99 etj etj. Ndoshta duhet ta spostoj lehtësisht vëmendjen time në drejtim të bukurës, në drejtim të, po themi, nëse flasim bardhëzi te e mira. Një sy, mas një aparat fotografik, që duhet të rokë momentin, duhet të kapa të moment, por dhënë diçka të bukur, që mund t'je dhe shumë tragike, po për të dhënë artistikisht bukur dhe njëkosisht me fuqi gazetareske, si që thoni jo. Ajo përzgjedhja selektive e shpejt e këti syrit edhe shkrepjet. Përzi, në radhë parë nuk duhet t'jesh fotograf, në sensin teknik, shkrepësh aparat, duhet t'jesh gazetar në mendim. Unë gjithmonë e kam thënë, duhet t'jesh gazetar në mendim. Shkon për të bërë diçka dhe ti duhet ta kesh në kokën tënde çfarë kërkon. Nuk shkohet edhe ti shkrepësh majtës gjatës, majtës gjatës. Ti di se ç'kërkon. Atëherë ke shumë më të lehtë që të ndihmoj fati, po themi. Në nëse ti e ndihmon fatin dhe fati ndihmon ty. Mund të kujtojmë këtu disa momente shumë pikante. Ishim në Pogradec, nëse kujtohet, ka qenë një histori që u dogjën depot, u hapën gjithë depot, u vodhën etj etj. Ne po fotografonim rrëmujë madhe në qytet, mund ta kuptosh. Çfarë kaosi ishte. Kur në atë moment ishte hapur depa e pijeve alkolike e konjak. Afrohet një dhëtor tap me pistoletën në dorë, thotë: "Pium, patimi më atë nuk fola shqip." Dhe flet vetëm ky gazetari, flet anglisht, thotë: "Kan thuaj dhe ngre dorën dhe shtin në ajër." Po e hoqi pistoletën nga koka ime dhe shtiu në ajër. Ai mund ngatronte rrazën, do të shtin në kokën time dhe e nuk mund thuash i katrimi, nuk mund thuash i jetrim, është dallë se aty në vërtet pata frikë, jo frikë, po pata me vërtet frikë dhe nuk mblitnia veten në Tiranë. Por shpeshherë thuhet është pjesë e punës. Është pjesë e punës dhe e thuhet tash kur flasim të dy bashkë dhe kur jemi kur ka kaluar, po kur i aty në moment sepse edhe ne jemi njerëz. Normalisht ke frikë, normalisht esencën të vetëmbrojtjes, ke duhet bësh punën, duhet ta bësh mirë, do duhet janë shumë shqisa që veprojnë në të njëjtin moment. Fatmirësisht tash jemi bashkë dhe flasim sa ndodhet gjë këtë. Dgjoj, dhe disi puna. Unë nga natyra jam tip i prekshëm. Në jetën time personale në kur nuk jam kur jam jashtë profesionit. Por kam bërë një marrëveshje me veten time që kur punoj duhet të jem patjetër duhet të jem mask, po e them. Ndoshta duket një çik jo shumë njerëzore. Por detyrimisht duhet ta bësh. Sepse nëse prekesh kur je duke punuar në një situatë vështirë atëherë nuk je profesionist, domun. Ti nuk duhet të involvohesh në ngjarje, sepse je jashtë ngjarjes, je thjesht dëshmitar. E vetmja herë që ose më mirë them dy herë, nuk mund të them vetëm herë, ka qenë prilli 99-s. Kur dita e parë 25.000 kosovarë hyrën në Kukës, isha në pikën e Morinit, në fakt ishte edhe një çik i përqendruar se imagjino 20.000 veta që hynin, domthonë nuk po ishte akoma shumë ishte me vërtet biblike, 20.000 veta që emigronin nga tokat e tyre, ishte me vërtet shumë arrinja të kuptonja që ishte historia në atë moment, domun ishte pjesë e historisë, po kur shoh një grua zbatur dhe që vetëm kishte me vetë thoshte numra 2 6 8 10 nuk arrinja të kuptonja, i afrohem thjesht për të marrë vesh çfarë ishte. Dhe më thotë mua, "Pe 2." Sa më çfarë? Jo, tha, unë nisa me 14 fëmijë, tha, e tash i kanë vetëm 12. I kishin humbur rrugës 2 fëmijë. Të betohet mandi. Kam ngritur aparatin thjesht dhe nuk kisha për të fotografuar, po thjesht më dilte një lotë dhe nuk desha që të ndukej. Ka qenë era parë që u preka dhe era dytë ka qenë kur mund të tregoj me fotografi, duhet ta gjej këtu pak a shumë. Shky momenti këtu. Kur erdhën trupat e viktimave të kanalit të Trantos në 97-ën, kjo në mos gaboj ka qenë në 98-ën, diçka e tillë që në 98-ën që erdhën mbas një viti trupat, edhe ishte situatë e dhimbshme. Nuk mund të them një qytet i tërë që qante, po qante do të qante me shpirt, nuk qante thjesht me lot. Edhe aty nuk u përmbajtë dot. Për një moment dola për jashtë dhe ndenja 10 minuta. Pastaj kapa veten hyra prapë, po kanë qenë erdhë vetëm që janë prekur me të vërtetë. Dhe ka shumë teori, po themi, për këtë prekjen e gazetarit, fotografit ose kameramanit ose që shpeshherë na akuzojnë që nuk jemi njerëz, nuk jemi njerëz. Dhe mua më ka shpëtuar, po them, një fotograf i madh amerikan, një nga, po them, më të mirët e gazetarisë në botë, që punon për revistën Time. Ai ka një shprehje që për mua është bërë legjendë. Thotë, ne nuk jemi syri, dora e Zotit, ne jemi syri i Zotit.
Ne jemi aty për treguar çfarë ndodh, nuk jemi për të ndihmuar ata njerëz, janë të tjerë ata të cilët duhet ndihmojnë nëpërmjet asaj që shohim prej nesh. Dhe kjo është mjeti që unë mbrojem gjithmonë, kur mbrojem. Gjithmonë e thon është një profesion që kërkon guxim. Është një profesion që duhet bërë mirë, do thoj. Guxim do çdo lloj profesioni. Tough and trying to tell me that it's time to go. Yeah, but I know you ain't wearing nothing underneath that overcoat, and it's all show. Yeah. Është një fotografi që në pamje të parë duket shumë e rëndomt. Po nuk duhet harrojmë jemi në 97. Jemi në 97 dhe kjo situatë ishte shumë më se normale për të. Por ky njeri ishte shefi i sigurimit të ambasadës amerikane. Dhe duhet imagjinosh që ishte një profesionist në mbrojtjen e ambasadës, dhe këtu ka qenë dita e evakuimit të punonjësve të ambasadës. Dhe mënyra e mbajtjes pistoletës, po themi alla shqiptarçe, ishte shumë, domethënse, shumë treguese, ishte, domethënë, ke një shqiptar ti e pranon që është, kurse kur e shikon ke një profesionist amerikan të mbajtur alla shqiptarçe, thua, "Ore, këta kanë ardhur për të çuar ne apo po mësojnë nga ne gjërat tek qia?" Po ka një sens humor, një sens dramatik, domethënë, janë të gjitha të këtu është nisi, po themi, më e njohura në Valbona Filimllari. Një qast, para se të komunikonin që ishte fituse në 92-shin, do të kthehem prapë ajo që më pyete, domethënë sa duhet jesh gazetar në fotografi. Atëherë dikush do zgjidhej fituse, dhe mua më duhej patjetër impresioni i momentit parë. Dhe ç'bëj? Nuk ta tregoj se si, arrita të marr vesh se kush ishte fituesja 5 minuta përpara. Dhe i afrohem afër, mbaj aparatin gati dhe i them: "Bona, ti je fituesja." Dhe ajo regonë në këtë mënyrë dhe më bëjë fotografi. Në atë moment ajo thotë anonqu se të regonë që ku shfitojë e tjere tjere. Nga njerë duhen të gjere shumë të vogla, ndosë në pamje të parë jo shumë të ndershme, por që të ndimojnë, sepse kjo ngele një histori dhe shumë. E kështë një moment kur në gjatë kufës Kosovës, kur në tropoj ishi dhe zhinarë më të si, unë i them si patate, rrugëve, në bomba, jo mëse normale. Për ne ishte normale, për një të uaj ishte jeshtë zakonin shumë se nuk do të haruar, që puna ime kresore ka qenë për tregun e uaj, kështu që. Kjo është nga fotografia mia dhe fonja më të bukra. Është historia e një familje të varfër, që kishte ardhur nga Peshkopia, kishte humbur gjithçka, në firmën Piero Dimitale, dhe jetonte në një bunker. Kishte për bunkerin, nga bunkerët e mëdhej që kemi parë për në Rëndon. Kishte për familje, është shumë dramatike. Mua më të rejë shumë, është me vërtet preksin. Lëvizjet e shqiptarëve në momentin e ndryshëm me anijen vlorë. Jo, ma merr mendje sepse tani është periudhë pushimesh dhe një pjesë e emigrantëve kthehen. Dhe po të shikonin veten, nuk do ta besonin që kanë ikur në atë mënyrë. Është drejt. Unë do isha domun njeriu më i lumtur në botë që mund të gjejë një nga ato fyra që duken këtu, të mund ta gjenja sot. Domun do ishim me të vërtetë një nga sepse pastaj ajo është histori. Domun të publikosh jo më shumë se dy fotografi. Këto për shkak të supozojmë të gjejmë këtë personin që është këtu. Që i sot mund të jetë, po themi, në Milano, me familjen e ti, me shtëpi, me punë, ndoshta edhe një aktivitet të tin, komplet i ndryshuar etj etj. Kjo është e bukur e gazetarisë, se ti je. Po jetë tjetër, thua, ky është personi dhe bën një jetë shkrim. Kjo është gazetaria, për mendimin tim. Ndoshta gaboj për. Dhe kjo është një nga fotografitë mia më të bukura. Shumë të miq të mi, sidomos miku im Viktor Gzim Tapa, më thotë mi gjeni i vogël. Mua më duket pak e çuditshme, por nuk dua të hyj në ato, më pëlqen shumë. Është me të vërtetë një nga fotografitë e mia më të mira. Kjo është në Vërdovë të Pogradecit. Është në dorë ose dhjetor, diçka e tillë, vitit 94. Dua të rregoj pak atmosferën që ishte për jashtë. Ne shkuam sepse ishte një histori që ishte mbyllur një minier që ishte në Pogradec, punëtorët kanë ngel papunë, jemi gjithmonë në 94, s'duhet ta rrojmë. Dhe historia minierëve mbylleshin etj etj. Dhe për fatin ton kapim një burr që kishin pushuar nga puna dhe shkojmë te familja e tij. Kishte 8 kalamaj. Nuk duhet të harrojmë që për jashtë kjo ishte një shtëpi pribalte dhe për jashtë kishte 30 cm borë. Këto fëmijë dolën na përcjellin neve. Zbatur. Mund të shohësh shprehjen e fytyrës. Unë luaj shumë me impresionin e fytyrës sepse tregon shumë. Në fytyrë ti mund t'i japësh shumë. Dhe janë fëmijë. Janë fëmijë dhe kanë shumë ndihmë në fytyrë. Të tjerat nuk e kuptojnë. Kjo është bërë në vitin 95 ose 96, nuk jam shumë i saktë. Është spitali psikiatrik i fëmijëve në Tepelen.
lexojmë, kam qenë bashkë me kolegen tim atëherë Merita Dhimgjokun, lexojmë në një gazetë pak rrjeshta për spitalin psikiatrik të fëmijëve në Tepelen. Ishte 10 orë. Ngrihemi dhe shkojmë. Rezi, nuk mund të ta them me fjalë se çfarë pash, domethënë. Kjo që shikon diku është mund të jetë 10% asaj që ndjeva unë në moment. Aty ishin fëmijë të smur psiqik, fatkeqësisht, që grisnin rrobat e tyre, sepse ashtu e tillë ishte smundja. Nuk kishte xhama, ishte këtu për tokë ishte ujë e gjitha. Ti mund të imagjinosh vetëm një gjë të them. Unë fotografonja dhe gishtat nuk i lëvizin lirisht, domun gishtat e ngrirë dhe unë shkrep një aparatin kaq ftohtë ishte. Ta fëmijë rrinin kështu. U bë një shërbim fotografik shumë i mirë, ashtu siç u bë një shkrim shumë i mirë nga kolegja ime. Dhe pati një ehon aq të madhe në Europë, sa jo më shumë se 2 muaj më mbrapa, dy OJC holandeze erdhën dhe e kanë bërë këtë spital model. Jo vetëm si ndërtese, si kushte për këta fëmijë të gjorë, por edhe vetë infermieret, doktoresh, janë gjithë vetë personeli kanë ardhur nga Holanda. A ka gjë më të lumtur për një fotograf, po them, po flas për fotografin që ti bën një punë ku shumë veta mund të thonë të egër, të pashpirtë etj etj. Dhe puna jote ndihmon për 5 njerëz. Për ata 5 njerëz ndihmon diçka. Gjithmonë kur nganjëherë njeriu ka dhe momente dobësie, kur ndihesh keq, them, kam bërë një të mirë në këtë jetë paktën. Dhe ja dedikoj gjithmonë fotografisë. Kupton, siç ka gjërat këqija profesioni, ka dhe gjërat e mira. Si më refugjatësh në Itali. Edhe kjo ka një histori, kjo fotografi ka një histori me të vërtetë të bukur. Unë pa e ditur, bëj këtë fotografi dhe e qojë ndej, dhe kjo fotografi publikohet. Na del, sepse gjithmonë gjërat dalin më mbrapa, na del që ky fëmijë me to sy kaq të bukur është edhe qorre, edhe shurdhe, edhe memece. Kjo fëmijë. Edhe ishte e kishte shtëpinë në Bushat të Shkodrës. Mbas pak ditësh më kontakton një gazetar i gazetës Il Tempo, e më thotë, ne do vim tre gazetarë sepse duam të gjejmë shtëpinë asaj vajze, kemi adresën, do të shkojmë bashkë, meqenëse ti ke bërë fotografi. Shkojmë dhe kjo i bën letër prodit, qore, shkruan me dorën e vetë dhe unë që fotografoj i bën letër prodit dhe këta e marrin përsëri për... Po, e shikon si rastizëm, gjërat se natyre ka shumë që rastizin, ti bën një fotografi dhe më mbrapa në luftën e Kosovës ndodhi shumë, që të kërkonin emrin e fotografit për gjithur që atë fëmijë që kemi parë aty, a mund ta gjesh se e marrin ne këtu... Mund t'imagjinosh 30,000-40,000 veta në ditë, ti bën një me qindra fotografi ku mund ta gjenjë atë njerëj, ku mund të. Do, po janë gjërat se natyrë që ti mendon që ora un po bëj diçka të mirë. Sado pak, un po bëj diçka të mirë, unë dhe të tjerët. Çfarë ke përftuar ti nga gjithë këto fiksime dhimbje? Pra nga gjithë kjo histori dhimbje fiksuar në celulit. Ti çfarë ke marr? Jam bërë më njerëj. Heart done by you. Some things look better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple. Kjo është një pjesë e vogël e copave të gazetave, po themi që zyra na dërgon me punën tonë. Ti jep një satisfaksion kur shkon punën të botuar, sidomos në gazeta me emër Herald Tribune, Guardian, Time. Ti jep një lloj satisfaksioni. Është thjesht e mban për merr një lloj karikimi vet kur her pas here ke nevojë për një lloj karikimi, jet një sy edhe të. Por unë them tjetër. Me qenë rastishme lidhja jote me jo. Atëre, ndoshta gabova kur thash jo. Ka qenë rastishme fillimi, domun flasim për vitin 90-91, me njëherë sa u hap Shqipëria. Unë jam fare rastisht te Hotel Dajte me një fotograf italian dhe ishte thjesht kënaqësia që ishte fotograf, ishte i profesionit tim dhe unë mund të flisja italisht me të. Jemi në 91, domethënë ishte thjesht kënaqësia që flisim me një fotograf dhe italian. Dhe filloi si një bashkëpunim, filloi si padashi, po them, filloi shumë rrjedhshëm. Dhe sot jemi këtu ku jemi. Çfarë ke përfituar nga gjithë kjo experience? Ah, pyetje shumë e mirë. Kam përfituar gjën më të rëndësishme që është në profesion, do të thosha, përgjegjshmërinë për punën. Ti je i përgjegjshëm për atë që bën dhe ta bësh mirë. Ose në fjalë të tjera, ti je profesionist. Punosh në mënyrë profesionale deri në detajet më të vogla. Remandi bashkë me aparatet e tij, ndryshe nuk do të realizojë gjithë kjo punë dhe gjithë kjo profesionalizëm. Unë do thonja mandi me shumë dëshirë. Nuk do thonja gjë tjetër. Dëshira e mirë. Dëshira e mirë ta bësh mirë një gjë. Do mund të vendosësh dhe të jesh koshient për atë që bën. Ti urdhëron aparatet e tua fotografik, dhe sa aparate ke?
aparate, janë thjesht vegla pune. Unë kam rreth, jo rreth, po kam 5 aparate, nga cilat 4 janë digitale dhe një është me film, që e mbaj thjesht për kënaqësinë, për të kujtuar kote vjetra të filmit. Mandi, me qënë se jemi tek aparatet, unë do doja të dija lidhjen tënde të parë me aparatin fotografik dhe se vendose ti kushtohesh këtij pasioni. Ajo ka ardhur kur kam qenë rreth moshës 8 vjeç, unë punonja, s'më them punonja, baba im punonte në pallatin e pionerëve dhe unë luanja me atë, rinja luanja. Dhe filloi si u rrisi, më fal, se e di që nuk është edukat, po është një punë. Rezim duhet ikë, kanë ndodhur diçka me merobazën, është kolegu jonë dhe kanë ndodhur diçka, duhet ikë, më falë, e vazhdojmë e pjesë. E vazhdojmë një ditë tjetër? Papani plus 24, s'mundon nuk do nga dëshirën me. Po shpesoj që sot mos na ikësh. Jo, po ju japë 5 minuta ko. Faleminderit. Një nga pasionet tua, nuk e di ata quaj apo jo hobi, është motori. Motori është hobi. Hobi po themi që nga rinia e hershme, që 15-16 vjeç, dhe pastaj u vëdhëm funksion profesionit. Po më shumë është qef. I sa ti motori është ky? Ja, pyetje vështirë, test. Kjo është më i miri, më thanë që është i fundit, unë nuk marrë vesh nga motorat, pse ke bler? Kjo është motori im, dhe deri sa është tim është i mirë. Qa ka të veçan? Ka shumë gjëra të veçan, ta. Po mbi të gjitha unë ndihem shumë mirë, ta. Edhe i ndihet mirë me mua, këtë. Qa kënaqësie të jep udhëtime me motor? Një ndihje lirie, një ndihje një çlirimi, një ndihje një çlodhje. Naturisht, duke qenë gjithmonë brenda kujdesit, domethënë asnjëherë duhet të hequr kaska nga koka, ti bëj thirrje dhe kolegëve të mi motorëve. Dhe çlodhje, me gjitha çlodhjet psikologjike. Mandi. Mbi emri? Babani. Ditëlindja? 1963. Shenja horoskopit. Dem. Cilat janë karakteristikat e shenjës tënde? Shumë familjar, i lidhur me tokën, kokëfort, i sinqert dhe i zgjuar. Për këtë fundi s'desha ta them. Në fakt, kjo është natyra jote e vërtet? Pak a shumë. Si do ta përshkruaje Mandin, po të kërkoja të më përshkruaje natyrën? Me një sens të theksuar drejtësie, i but, i arsyshëm, rrallë, por shumë fort nervoz, shumë i dashur me njerëzit që e dua, shumë i respektueshëm me njerëzit që e respektoj. E ke psuar ndonjëherë nga nervozizmi yt? Gjithmonë nga nervozizmi psom. Arrin të kontrollosh dot vetën ato momente apo është një mandi i ikur?
ta kontrollosh. 100% jo, por të paktën për mos kalosh në ekstrem po. Çu është për sens humorit? E lindur apo e kultivuar? Do të thosh e kultivuar. Çfarë pëlqen tek natyra jote? Çfarë vlerëson shumë? Qilëzërsin. Ato që kam e them. Nuk e mendoj dy herë, them. Dhe çfarë do doje të ndryshoje? Ke unë? Pyetja do thosh e vështirë. Asgjë. Asgjë. Më pëlqen kjo që jam. Në paraqitjen tënde fizike, çfarë të pëlqen? Nuk di të them. Nuk di, mos më bëj këtë pyetje. Mendoj pak. Je para një pasqyre. Edhe shikon mandin. Atëherë po i bie shkurt qerpikët. Dhe çfarë nuk pëlqen? Shëndeti i tepruar. Cila është sina që të pëlqen? Vera. Ka ngjyra. Nuk jam tifoz i ngjyrave, nuk më pëlqen e zeza, nuk më pëlqen gria, nuk më pëlqen kafja. Të jesh më tepër dita apo nata? Natyrisht dita. Nata është errët, fshe gjëra dhe më nuk më pëlqen. Je tip kurioztar? Shumë. Ka ndodhur ndonjëherë të mësosh diçka jo të mirë për veten dhe si ke reaguar? Qoftë ndonjë thashë e them. Shumë herë. Si kam reaguar? Mundohem të nxjerr ndonjë mësim, mundohem. Sa i arrin nuk di të them. Po pak për diçka të vlen, me siguri. Ti vetë merresh me thashë e themet? Në nivele të lejuara si kushdo në këtë botë. Çfarë të pëlqen tek femrat? Do vlerësoja inteligjencën. Po tek meshkujt? Cilësin, që nuk e kanë shumica. Çfarë vlerëson në një miqësi? Miqësin. Ke gënjur ndonjëherë? Shumë herë dhe shpresoj që të kenë qenë pa zarar. Ti ke kuptuar kur të kanë gënjur? Shumë herë po, më të rëndësishmet po. Të pëlqen më mirë një e vërtetë, thon trot, sa do të tragjike qoftë, apo një gënjeshtër që është mikluse? Ekstremisht po. Do më pëlqen të ekstremisht po, çdo gjë thuhet ballas, e mirë ose e keqe. I rrahur ndonjëherë? Fizikisht apo psikologjikisht? Psikologjikisht shumë herë, fizikisht shumë pak herë u kam qenë i vogël. Cila është pia që preferon më shumë dhe të ka ndodhur të dehesh ndonjëherë? Të dehem po, më ka ndodhur, kurse pia që preferoj më shumë është uji pa gaz. Shtëpia e ëndrave tuaja. Shtëpia e ëndrave. Atëherë, në dhomë gjumit të ketë një dritare shumë të madhe, mundësisht sa gjithë muri dhe të shohë detin. Të zgjohem në mëngjes dhe të pi ashtu siç e përgjumësh, i ntrashur po themi, të pish kafen duke parë detin. Pastaj jam gati të futem në xhunglen e Tiranës për punë. Beson mandi tek dashuria? Do të thonja që dashuria kam besuar kam qenë 20 vjeç. Tash i besoj çik më shumë në logjik. Jo në dashurinë me zemër, sa në dashurinë me tru. Ku qëndron ndryshimi për ty? Në një gjë fare vogël që quhet llogari. Jo llogari ekonomike, kuptohet. Cila është çmenduria më e madhe që ka ndodhur të bësh për dashurinë? Gjithse truri s'ta lejon, ne? Të shkojmë me Vespa dhe ata që i njohin motorët e dinë se çfarë konstrukti ka Vespa në një rrugë që është e ndërtuar me gur kaldrëmi mbrapa dajtit. Të ndollë të thua shpesh të dua këto kohë? Të duaj them për ditë vajzave të mia. Çfarë lumturon mandin? Qetësia shpirtërore më lumturon. Mundësisht shikoj sa më shumë njerëz të qetë. Dhe ndoshta do duket një çik spektakolare, po nuk është fare spektakolare, të pak në kreun paqe. Dhe çfarë trishton? Lufta. Në gjithë senset. Si do ta përshkruaje mandin fëmijë? I qetë, i gëzuar, shumë i përgëdhelur nga shumë njerëz që e donin, që kishte rreth e qark, me një fëmijëri normale dhe kaq. Mandi adoleshent? Do thonja është një këngë e doktorit Fixit që thotë adoleshencë e djegur. Ishte koha e tillë dhe nuk mundi të vefaj as kërkujt.
Mandi tani, pas vite në 90, sepse quhet një periudhë ndryshe. I realizuar. Mandi baba. I lumtur për dy vajzat që kam. Mandi bir. I kënaqur nga prindrit që kam. Mandi profesionist. Më mirë ta thon kolegët e mi. Pra, po të thoja të vije ndo një notë për të gjitha këto që thash, qa notë do të i vije mandit? Ndoshtë jam pak egoist, do thonë një nëndë, sepse dhjeta është e pararitshme. Është e lehtë për ata që të duan të të qëndrojnë afër gjithkohën? Do thonja jo, me keqardhje, sepse e kam futur veten gjithmonë këtë tip të vështirë. Por për ata që më njohin është shumë e lehtë. Do unë jam tipi i vështirë për ata që nuk më njohin. Për ata që më njohin me të vërtetë jam shumë tipi i lehtë. Do mjafton të dish komunikosh me mua. Po ditët më gjesh gjuhën, jam me të vërtetë shumë i thjeshtë, shumë i lehtë, shumë i qeshur. Ti lë mundësi për të gjetur çelësin e komunikimit? Unë lë gjithmonë mundësi të hapura. Kush di ta kapi, e kap. Surpriza më e bukur që të kanë bërë. Nuk di them. Surpriza më e bukur që ke bërë. Urimi ditëlindjes në gazetë si me bie. Cilat janë tre motivet që përmandin ja vlen të jetosh? Të duash, të duan edhe të punosh. Si ndjehet një mandi buzdetit? Rezi, e disa ndikon deti ke unë, ndikon të mërësi shumë. Ka një sens madhështie që ke unë më jep një gjëndje qëtësie që nuk ditë të temë. Shpesherë më ndodhe, kur jam tira, ndoshta nuk jam mirë, ndoshta jam i lodhur, psikologikisht temë. Jut makinës edhe vindurës. Vindurës edhe i mund të rje dhe një orë, edhe dy orë, jeshtë unë që shumë, që tip impulsivi që nuk rridot në një vënd e tjera tjera. Ri para detit dhe mund të ri pa frikë edhe 2 orë, duke parë detin duke medituar, nuk them në sensin filozofik të fjalës, por thjesht duke menduar gjërat e mia të përditshme, qetësinë time, problemet e mia etj etj, dhe të betohet mandi kthehem komplet një tjetër në Tiranë. Ja pra të dashur miq, kemi mbritur në minutat e fundit të emisionit Arratia Peshkut Kuq, ku ndoqëm rrëfimet e dy personazheve nga fusha medias, gazetares Ketrin Gjonçaj dhe fotoreporterit Armando Babani. Do të falenderoja sponsorin general, Anatours Company, e cila mundëson realizimin Arratis së Peshkut Kuq këtu në Antena Televizion, çdo të mërkur në orën 20:30. Shihemi javën tjetër.